Një aksion ndërkombëtar antidroge që është zhvilluar në Maqedoninë e Veriut, raportohet janë arrestuar 3 persona. Bëhet fjalë për një ngarkesë, një presje 3 ton kokainë. Por policia italiane kishte zbuluar kanalin nëpërmjet së cilit do të transportohej lënda narkotike dhe kishte lënë vetëm një qese që peshonte 1 kg në kamionin e mbushur me banane, me qëllim që të mësonte destinacionin përfundimtar. Në një aksion ndërkombëtar policor që është zhvilluar në Maqedoninë e Veriut, raportohet janë arrestuar 3 persona. Ndërsa është sekuestruar një presje 3 ton kokainë. Mediat vendese raportojnë se droga u zbulua në një magazin frutash në Krushopek të Sarajit. Për arsye të panjohura, destinacioni është ndryshuar dhe kokaina ka përfunduar në Krushopek. Kokaina ka ardhur nga Kolumbia, Amerika e Jugut, kishte itinerar Malin e Zi e duhej të përfundonte në Koper të Slovenisë. Kamioni me targa Maqedonie i ngarkuar me banane raportohet se ka kaluar që të martën në mbrëmje nëpër Shqipëri. Ka hyrë nga hani i Hotit dhe mëngjesin e së mërkurës ka dalë në Qafthan. Policia e shtetit refuzoi të jetë të dhëna për çështjen. Në përgjigje të interesimit të ABC News, zëdhënësi i policisë së shtetit tha se nuk kishte DNA. Ndërsa kreu i SPAK Arben Kraja bëri të ditur për ABC News se droga është lejuar të kalojë në territorin shqiptar për efekt të zbulimit dhe ka qenë shoqëruar gjatë udhëtimit nën kontrollin e automjeteve shqiptare dhe ndërkombëtare, por ngarkesat e trafiku nuk ka lidhje me Shqipërinë. Në këtë aksion raportohet se morën pjesë edhe anëtarë të policisë financiare italiane dhe forca të DEA-s. Më herët, TV21 në Shkup njoftoi se Ministria e Punëve të Brendshme kishte nisur një aksion për sekuestrimin e kokainës. E më njëherë pas lajmit ka reaguar edhe vetë ministri Çulev. Nëpërmjet Facebookut, ai ka pohuar se është ndërmarrë një aksion i madh dhe janë vendosur në shërbim të gjitha njësisë. Çulev dhe Ministria e Punëve të Brendshme kujtojnë se aksioni ka filluar pas urdhrit të dhënë nga Prokuroria Publike.